Deputeti i Vëmëro DPM-s Dragan Kovaçki përmes një postimi në Facebook ka njoftuar se mbrëmë është djegur makina e kolegut të tij Peta Ristevski nga Prilepi, i cili para disa ditëve publikisht bëri të ditur se nuk do të votojë për ndryshimin e kushtetutës. Akt qyqar pas së cilit jam i bindur se qëndrojnë mercenar të inspiruar nga udhëheqësia tradhtare e LSDM-s. Ky është sulm ndaj deputetit dhe një goditje serioze dhe ngecje demokracisë, ka shkruar Kovaçki në Facebook. LSDM-ja ka dënuar djegjen e veturës së deputetit të VMRO DPM-s Peta Ristevski, duke i bërë thirrje MPB-s që të zbardhë rastin. Dënojmë këtë akt kriminal dhe presim që opinioni të njoftohet detajisht për shkaqet, motive dhe kryerësit. Nëse në VMRO DPM-ne kanë probleme të mbrendshme, kjo nuk është mënyra për akuza të pabaza. Tentativa për manipulim për qëllime ditore politike janë keq përdorime të vetëdijshme të rastit. Prokurori publik kujdestar për Prokurorinë Themelore Publike Prilep ka kryer ekspertizë në vendngjarje ku gjatë natës ishte djegur vetura një deputeti në Kuvendin e Republikës së Maqedonisë së Veriut. Siç thuhet në komunikat, me urdhër të prokurorit publik janë marrë gjurmë nga vendngjarja që do të nënshtrohen ekspertizës për të konstatuar shkaqet e aksidentit. Janë dhënë urdhra që të sigurohen xhirime eventuale nga kamerat e sigurisë nga objektet afër vendit të incidentit.